Mirë se vini në Real Story në këtë ditë e cila vazhdon të përjetoj dramën e një konflikti të madh në linjën e mesme me pasojat e reperkusione padyshim në të gjithë botën. Padyshim edhe tek ne, jo vetëm për shkak të temit të situatës delikate fetare që ka Shqipëria dhe Kosova, po dhe për shkak të atij konflikti në veri të Kosovës që siç e thash në hyrje rrezikon ndoshta të anashkalohet, të zbres poshtë në agendën ndërkombëtare për shkak të këtij zhvillimi dramatik. Për pak minuta, si shenjë kësaj, pritet të flaset e presidenti Biden live nga shtëpia e Bardh, ndoshta do kemi mundësi dhe ta ndjekim. Ndërkohë, me mua në këtë pjesë parë programit janë profesor Pascal Milo, politikan, por dhe historian, mi mbrëmë zotë Milo, faleminderit që me mua sonë e knejsi. Kanë i qire për mua. Dhe bashkë me ne është dhe kolegu im, Frok Shubi, komendator, mi mbrëmë Frok, faleminderit. Më faleminderit. Që na bashkohesh, ndërko, dhe dohet a njësja me ju, profesor, si, kam pasi profesor historie dhe. Prap, kur e shikon këshu historinë in the making, kur thonë britanikët, prap, kur këshu historinë që po ndodhë, kjo është pun gazetarës, po nga nga tjetër, janë dhe leksione historie që mund nëzirësh, apo jo, duke kjo është një historie që vazhdon e bërë gabim, do shta që nga vitin 1927, kër u bë ndarja në ndekimin e britanikëve, dhe vazhdon sot e kësaj dite, ajsa pak veta din të ndajnë ku është e drejta, edhe vet aleatët sot janë ndarë, Turqia me Shtetet e Bashkuara, dhe natyrisht edhe Bashkimi Evropian ka dhënë mesazhe kontradiktore. Dje Varheli thonë ndërprisim ndihmat, sot Brukseli thonë ndihmat do të vazhdojnë. Pra është një situatë, temi që e ka përcen lindin e mesme. Apo jo? Po. Është pas vitit 1973 që ishte konflikti i fundit i radhës midis Izraelit. Fiks 50 vite më parë. 50 vite më parë. Me ditë. Po, po. 50 vite më parë, kjo është një konflikt shumë i ashpër. Në fakt, pas vitit 1927, kur u vendosë që do të krijoheshin të dy shtetet, është Palestina dhe Izraeli, dhe që u miratuan pasaj me një rezolut të veçantë në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, kanë shpërthyer disa konflikte. Konflikti pas 27-28, konflikti i dytë i madh ka qenë i vitit 1967. Lufta e 6 ditëve. Lufta e 6 ditëve, ku Izraeli arriti të marrë të pushtoj një teritor të gjerë të palestinë, të banuar nga palestinezët. Jo vetëm, shkoj edhe në Egjipt, shkoj edhe në Siri, mori kodrat Golan. Lartësit Golan. Kështu që burimi i parë dhe kryesor është pikërisht aty, dhe që atëre komunitetin ndërkombëtar kanë parasysh këtu edhe rezolutat e Organizatës Kombeve të Bashkuara dhe qëndrimet zyrtare të shumë shteteve në atë kohë ishin që i kërkonin Izraelit që të kthej mbrapsht nga territoret e pushtuara. Dhe njëkohësisht vazhdonin përpjekjet për të gjetur një zgjidhje për të formësuar një shtet palestinez ashtu siç ishte premtuar në vitin 1947. Por ngjarjet rrodhën ndryshe për shkak edhe të implikimit të fuqive të mëdha nga njëra anë që kulmoi me përplasjen e Jom Kipurit, pra të 73-shit. Po aty hapur Bashkimi Sovjetik. Po, edhe i furnizoi me armë edhe politikisht të gjitha edhe Sirin. Ndërkohë që Shtetet e Bashkuara më pas u tërhoqën, u detyruan të tërhiqen. Shtetet e Bashkuara Biden ishin më distancuar apo u detyruan të mbajnë një qëndrim të moderuar dhe ishin në kërkim të gjetjes së një zgjidhje duke ofruar. Por Izraeli kërkoi me armë për ta marrë dhe këtë gjë ndryshoi më njëherë. Kjo të shumë, po mos harrojmë që ka pasur bisedime edhe në Oslo, ka pasur bisedime edhe në Shtëpinë e Bardhë, edhe në Camp David, midis... Po thuaj se u arrit marrveshja atë. Gati u arrit, por... Që u morën e çmimin Nobel. Po më çmëri, Anwar el-Sadati, presidenti i Egjiptit, bashkë me... Jo, po mori dhe, pasaj mori, kam përshime dhe Arafat e Rishat Rabi, të dy që janë çuditërisht çmime pa që e shumë ka përmunduar në shtimë. Ata morën, të dy të të morën çmimin Nobel. Por, e kam fjane që ekstremizmi dhe urrejtja ndër etnike ishte kaq e madhe dhe akumulimi kaq i madhe sa që qarqet ekstremiste arritën aty deri sa të vrasin edhe presidentin e Egjiptit, Anwar el-Sadati, 1979, edhe i Jack Rabinin
më vonë, pra gati... Dhe të dy kanë qenë ekstremist të tyret, pra u vra nga një ekstremist... Egjiptian dhe nga një ekstremist izraelit. Pra, e tillë situatën. U kujtua se gjatë viteve në vijim do të mund të gjende një zgjidhje me interesimin e drejt për drejt shtetet bashkuarat të Amerikës, por nuk u arrit. Më shumë ishte një konflikt që mbeti disi i fjetur, duke u ushqyer nga konflikte më të vogla, nga incidente më të vogla, që e mbanin gjallë gatishmërin dhe antagonizmin e dy paleve. Ndërkohë, vetëm për t'i orientuar pak shikuesin, ndërkohë shikojmë në një nga ekranet, është gati podiumi në shpinë e bardhë ku do të flasë presidenti Biden. Ndërkohë, prapa shpinës tonë, shikoni pamjet e që vinë live, kam përshtypjen që është on në Shderot ose në Ashkelon, dy nga qytetet e izraelite më të goditur pasi janë më afër rripit Gazës nga ku erdhi dhe sulmi tronditës i ditës së shtunë. Shikoni që janë sinjalet e ndezura që të cilat nga Ashkelon, pra ma përsaktojnë, sinjalet e ndezura për shkak se temi pritet gjithmonë një kundërpërgjigje nga Hamas. Ndërkohë shikojmë dhe ju e thashtë edhe podiumin shpinë e barë, ku pritet të flasë presidenti Biden së shpejti. Atëherë shikojmë që bëhen testet e fundit nga stafi shpisë barë. Frok, një konflikt që temi përshkazohet shumë shpejt ndoshta, përshkak edhe të medias, përshkak të faktit që jemi jetojmë një epokë tjetër, apo përshkak se ky lloj konflikti zgjatur ndoshta duhet ketë një fund? Është konflikti me përshkazimin më të shpejt që ka njohur historia e botës. Është një konflikt i cili ka përfshirë të gjithë botën. Është një konflikt që është mizor, aktet janë mizore. Mos harojmë një gjë që para pak orësh BBC raporton se militantët e Hamasit kanë therë 10 fëmijë me thika, i kanë hedhur kokët e tyre, më janë në përkopshtet e fëmijëve diku në fshatat. Kërcënuan, pra një natë përpara kërcënuan që për çdo raketë të hedhur pa njoftuar më parë mbi rrimin e Gazës, ato do të ekzekutonin një është një dramë e madhe e cila nuk dim se ku mund ta ketë fundin. Një gjë është se po tentohet me të gjitha mënyrat për ta kthyer në një konflikt civilizimesh, qytetërimesh. Nëse i arrin domethënë terroristët sa i zone, po jo vetëm këta dhe alatët e tyre, që ta përshkazojnë në pikën e konfliktit mes qytetërimeve, do të thotë se atëherë kemi të bëjmë me qytetërimin perëndimor kristian, perëndimor me qytetërimet e tjera, të cilat ndodhen atje në lindje. Shpresohet se bota do të gjeja shumë forca, por realisht situata është e rëndë, është e rëndë në kuptimin që jo se ka një ushtri të organizuar Hamasi, sepse... Me thonë vërtetën paktën nga pamet që pam, nga mënyra e armatosis dhe organizimit, duket që paku edhe, ndoshta të kemi mundësi, nëse në leon minutash, ndjekim dhe një intervist farë me një nga ato të Hamasit, të regon që janë përgatitur prej spaku 2-3 vjetë. Janë përgatitur, por realisht, terrorizmi i këtyre lojve është i rrezikshëm, është i rëndë për arsye se është i pa statur, është i pa ligj, është i pa rregulla. Po pra, ndryshe nga konflikti 73-shit që kishte përballë ushtritë e Egjiptit dhe Sirisë, ku bëhet fjalë për komplet lëvizje jashtë kontrollit. Jemi para të papriturave, para papriturave është vetë ushtria e Izraelit. E për këtë arsye që po ju them kështu që kjo do të nënkuptoj se ka mundësi që për pak kohë konflikti të dalë në veri të Izraelit. Po, aty ku tashmë ka patur goditje nga Hezbollahët. Hezbollahët godasin gjithmonë, për kësaj herë janë goditje shumë të koordinuara. Ka mundësi që të përfshihen iranianët, ka mundësi që të përfshihen... Po, nëse janë Hezbollahët, është dhe Iranë nga pasë.